Në meshën e shenjtë e kisha e Zojës në Shkodër, kardinali Ernest Roshani, duke predikuar për para besimtarve, ju drejtua pushtetarve dhe të pasurve guto, por edhe gjithë shoqërisë, se nuk duhet të mendojnë vetëm për vete, sepse trupi është kalimtar dhe se shpirti ngjallet. Kardinali i rikujtoi të pasurve dhe pushtetarve se të gjithë jemi në pistën e jetës dhe se një ditë do t'japim llogari. Mrekullia më e madhe që bëhet çdo ditë në botë, më e vështirë është dietar, është kencetar. Fuqishëm etërisht, pasun dhorfën. Është ardhja e Krishtit në botë në durrët e gjysmë milion meshtarëve që predikojnë dashnjë ditë pa matur për shërbimin e gjithë popullit. Ne jemi në pistë, jo në pistë futbollit, po në pistën e jetës, të rrethuar se cili me njoftë madhën Zot. E mi gjitha të njallunit, miliarder, strateg, fuqishëm, mlaj, shkencetar, kantator, të gjithë janë, tranzitor janë në kalëshmëni. Ky trup që po përpiqen njerëzit me gjitha forme, pasionime, është kalimtare. Si pas kardinalit Ernest Roshani, krimet e rënda, borimin e kanë tek djalli që përpiqet të mbush mendjen njerëzimit se nuk ekziston. O njerëzim, o burë, o dietar, o miliarder, o të pushtetshëm, o të pushishëm, kjo është e mbirë jemi dashtuni, kjo kërjusi, te kam pështetë zemën teme, këtë një gjonje. Fitoria ma madhja djallit është me bindë njerëzit se nuk ekziston. E gjitha shkatërimet, vrasjet e krimet e gjitha mërfshi që banë botë, kanë vullin e djallit në mafku. Në intervjisin që ka bam në 1913, Padre Gabriel Amort, që ka do me bam me njerëzimin, du me pa marë botën, 8 miliard njerëzit, me një grupt të madhë sa a bota, që therin njani tjetërin, por si darrat. Një shqetësim i madh për kardinal Ernest Roshani në shkausi dhe problemet e mëdha sociale me të cilat përballet rinia. Sipas tij, jetojmë në një botë larg Zotit dhe se të rinjt gënjen me para dhe drogë dhe këtë nuk duhet ta lejojmë. Miliona shpirtësh po marrin fundin e fargut. E pa der Gabriel Amorti i djalli i mallgumi thot, me një grusht euro parë e me një grusht seks, fuqi, marrëshni, drogë, e rrënë djemt e vazhdat e reja, e i planoshin fundën e farët. Jetojmë në kohën kur bota është alark Zotit. Kjo bot mund të ushej 35 miliard njerëz, jo 8 që janë sëtë. Pasun të mëndojnë, pasunin të bajnë, në pasunin që s'marën kur. Qa mërë kjo pasunin? Me adhën të në vërshme shka është e te përme. Shetënojnë i kunorën shajtë, amalkim, bashkëtes, pa kunorën e Krishtit, ka dy mëkatet të mëdhershme. Urdhën e 6 të dekalogut edhe shetimin e kunorës që thotë Krishtit që alidhën tokë, alidhën qilë. Pushtetarë, i madhë i vogël, për parët madhë Zotë, për dashninë e popullit, për vlasnimin e popullit, për paqen vëllazore. Pas meshës së shenjtë me 10 besimtar kërkuan që të atakojnë kardinal Ernest Roshanin, qoftë edhe për pak sekonda dhe do marrin bekimin e tij. Kardinali rezervoi disa minuta për besimtarët, duke i takuar dhe duke biseduar shkurtimisht me ta.